Tek fëmijët rriten ndjeshëm javët e fundit rastet pozitive të identifikuara me COVID-19. Numri rasteve me COVID-19 tek fëmijët është rritur ndjeshëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sipas mediave të cilët po ndjekin të dhënat e raportuara, kanë deklaruar se një numri konsiderueshëm i fëmijëve janë identifikuar me COVID-19, shkruan CNN. Vetëm gjatë javës së fundit të muajit tetor janë shënuar 61.000 raste pozitive tek fëmijët. Ndërkohë që nga fillimi i pandemisë dhe deri në 29 tetor, më shumë se 853.000 fëmijë në Shtetet e Bashkuara ka rezultuar pozitiv me COVID-19. Megjithatë, sipas ekspertëve, mund të jenë të infektuar më shumë fëmijë, por të cilët kanë refuzuar të testohen. Simptomat tipike të COVID-19 tek fëmijët dhe të rriturit përfshin nëse temperaturë, kollëthat, vështirësi në frymarrje, dhimbje koke, probleme me sistemin tretës, dhimbje trupi, dhimbje fyti dhe të shtitje.